Z apo zh? Z apo zh? Le ta kujtojmë. Z si te zebra. Zh si te zhapiku. Z zebra, zh zhapiku. Z apo zh? Le të fillojmë. Zemër, zemër. Zemër, z. Zhardhok, zhardhok. Zhardhok, zh. Zambak, zambak. Zambak, z. Zhumric, zhumric. Zhumric, zh. Zarf, zarf. Zarf, z. Javor, javor. Javor, zh. Zgjua, zgjua. Zgjua, z. Zhytës, zhytës. Zhytës, zh. I përzemërt, i përzemërt. I përzemërt, z. Bezh, bezh. Bezh, zh. Anglez, anglez. Anglez, z. Miza, miza. Miza, z. Përzhit, përzhit. Përzhit, zh. Macezez, macezez. Macezez, z. Gumëzhin, gumëzhin. Gumëzhin, zh. Kaq ishte për sot. Nëse ju pëlqeu, ju lutem subscribe për video të tjera. Faleminderit dhe miru pafshim!